Ashtu dhe më rikthehemi për të shkuar tek zemra e shqiptarëve, të cilat nuk qëndrojnë në Boston. Oh, qëndra në Worcester, në këtë qytetin tjetër, të cilin unë vazhdimisht e kam thënë Worcester, por që është e tretë herë që ma thon edhe vetëm sot u ndërgjej sova. Doroj ta them. Po, që më vesh ti Amerikan, se ne duat që njeriu sa të rrojë të mësoj. Një vajzë tjetër, e cila është po ashtu tironse, Ermela, dy tironse ditë lale, ta kena bëj çefi. Nuk kena marrë nga Korça, nga Durrës sa. Ta kena bëj çefi. Një vajzë e cila ka qenë në shkollën e baletit dhe më pas shkoi në Amerikë, duke ndryuar komplet kahjen e saj. Të drejtimit të jetës, duke marrë me siguracione tashmë. Siguracione me agjenci të vetën sigurimesh për makinat, shtëpinë, bizneset e gjithçka tjetër. Dhe një gjë që më bën përshtypje nga përshkrimi i saj, ka të bëjë me faktin që stafi, pjesa më e madhe e stafit të saj, është përbërë nga vajza shqiptare. Wow! Tani po. Ja si ndihmon komuniteti, si komunikon me njëri tjetrin, më thotë tash. Orieta Kristo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Ose mirëmbrëma. Mirëmbrëma për ju andaj. Mëngjesi i hershëm, po që keni një treshe shumë e lezeqme, kështu që ju përshëndes dhe faleminderit për ftesën. Aman Lërëse, si bëm difuzorin që në pikë të mëngjesit duke ke ide, ndo më thamë. Rjeta. Ide. Rjeta që bëhet, si e? Mirë faleminderit, përgjithësi mirë. Si ju ka kapur kjo pandemia, kjo situata që ka bllokuar tërë botën, që bëhet ande nga Massachusetts? Tani si në çdo vend kuptohet ndihet ajo e pandemisë, por këtu të paktën në punën tonë të përditshme nuk ka ndonjë ndryshim shumë të madh, por ne mundohemi që të bëjmë atë më të mirën për të vazhduar jetën, le të themi. Sigurisht. Më shumë për të ditur edhe për si është duke përballur bota në jetën e përditshme. Ç'bëhet? Bizneset janë të mbyllura, në restorante njeriu nuk mund të shkojë, ka kufizim orare, si është organizuar jeta? Jeni vaksinuar apo jo? Vaksinuar apo jo, si është organizuar? Po, kemi kaluar midis disa fazave, ka qenë faza që u mbyllën komplet, pastaj faza që avash-avash mund të hapeshin bizneset, restorantet. Kishin qenë ato që patën më shumë impaktin më të madhë, më thënë, nga ana biznesit. Por shumë bizneset tjerë kanë përfituar nga pandemia, sepse kanë qenë akoma dhe më shumë punë janë gjetur. Në biznesin tim që mund të flasë, nuk patën do një impakt, sepse ne mund punëm dhe nga shpia. Kjo është gjë. Por njerëzit ndihmojnë njëri tjetrin me aq disa mund të kenë, kështu që është në fakt, është ndier një qikë kjo për restorantet, ka që është shumë e rëndë dhe për këto bizneset e vogla, por pasaj ke pasur për shumë shqiptarë që kanë pizza, restorante pizza, që ata kanë pasur shumë punë. Dhe më thënë, është ndier, përsa nuk është ndier, është një qikë mikë. Varet nga sektori. Varet nga sektori, bravo. Në dëshim. Ta pyesim pak për vajzat shqiptare. Largim po një sekondë, pastaj shqiptare, flasim për biznesin. Flasim mirë për fillimin e gjës ku se në përshkrim thot bashkim familjar se gjyshi ka qenë në shtetet amerikane. Ku e gjen Robi? Një gjysh në shtetet amerikane. Komunizmi? Ku e gjen Robi në shtetet amerikane? Jo, po do të bëj sopash atë gjyshin tim. Po ata gjyshit e mi janë bërë sopash atë. Tiko do flas për gjyshin se do bëhet shumë qefi se kam akoma këtu domethënë. So stërgjyshim ka qenë në Amerikë, dhe lëvizte Amerikë, Shqipëri. Dhe kur arritin që të mbylleshin kufit, ai ngeli këtej në Amerikë. Dhe gjyshim që u rrit në Shqipëri, gjithmonë thoshte dua të shkoj njëherë në Amerikë ta shikoj. Dhe me të hapur 92-shin, ai u nis. 16 vjeç pas një para anglisht të gjurë angleze zero dhe punoj këtu me çdo gjë, me thonje, me për të na sjell dhe neve këtu. Dhe kam shumë respekt edhe të fala gjyshin nga ana jote. Është shumë largpamje si njeri. Dhe kam shumë modern, është në Facebook gjatë gjithë kohës dhe thot gjithmonë kam lindur në shekullin e gabuar. Eh, të keqen çdo bukanami me share. Edhe pak do bëhet një yll TikToku. Me share të videos në faqen e gjyshit. Gjyshin e përshëndesim dhe kemi xhan të gjithë gjyshërat të cilët për hir të së vërtetës nuk e kanë pasur fortë të lehtë marrëdhënien me Shqipërinë dhe marrëdhënien me jetën në përgjithësi. Rasti i gjyshit të rjetës është patyshim një nga më tipikët. Edhe në të gjashtë njeriu ti duhet që ta nisi nga zero. Tani ta pyes për vajzat, mund ta pyes tani për vajzat. Ideja e kujt ishte që të punësuarat në kompani të ishin vajza e para dhe shqiptare e dyta? E imja.
vajzat që i kam të shkëlqyera. Ne vetëm të kur jemi aty në punë nuk dihemi fare si kur po bëjmë punim, si shoqe, jemi gocat e pallatit e thrasim njëri tjetrin, njëra tjetrën. Kemi vetëm një mashkull që ai në fakt nuk është shqiptar, është vietnamez dhe domethënë ai gjithmonë na vjen na thotë që apo punoni ju dhe sot. Pishme, shumë klienteli kemi dhe shqiptarë, kështu që është kënaqësia jonë që flasim shqip për ditë. Klientët i kemi shumica, s'mund të them shumica sepse është e ndarë si biznes, vetëtor dhe qytetarët e tjerë dhe vietnamez, por shqiptarë kemi plot dhe na vijnë dhe domethënë flasim për çdo gjë nga jeta, le të themi, jo vetëm për insurancat. Mm-hmm. Po për çfarë sigurohen më shumë shqiptarët? Çfarë kanë më me merak? Në shtetin e Massachusetts është e detyruar të kesh sigurim për makinën, kështu që makina është gjithmonë 100%, por dhe sepse shumica e shtëpive kanë mortgage, le të themi, kredi, dhe vetë banka i kërkon që të kenë sigurim në rast zjarri. Kështu që në përgjithësi shqiptarët sigurohen, ashtu si që duhet falas nesh, sepse mundohemi që të shpjegojmë sa më shumë bulimet që ata duhet kenë, dhe shumica e kohës domethënë dhe bizneset normal që duhet kanë sigurim sepse gjërat ndodhen. Mm-hmm. Janë bërë tashmë janë bërë shtetas amerikan në plot kuptimin e fjalës. Po edhe me bizneset është diçka që juve ju lidh apo jo Rieta? Dhe në këtë rast duke pasur edhe një klientel, pra dhe një marrëdhënie direkte me komunitetin shqiptar, mund na japësh edhe një farë panoramë se si sheh ti shqiptarët sot e ndoshta edhe më konkretisht pse jo vajzat shqiptare si i shohim sot, ç'bëhet? Se flisja me një shoqen time që jeton në Miami, e thot nuk i dua burra shqiptarë. Pse i them? Pse i them? Se thot e bie botës punon në një klinik. Po. Më vjen thot mamaja e birit të botës e më kërkon mua numrin, po çan ta burra morë shqiptar. Po domethënë kaq të arrira janë gocat shqiptare sa çunat shqiptare stepen kanë frikë u afrohen. Shiko, jo as pak. Unë në bashkëshortin tim e kam shqiptar. Dhe mund të them që të paktën këtu kur jemi neve, të gjithë, domethënë meshkull ose femra kanë arritur diçka të tyre për ata që vërtet duan. Për sa i përket këtyre mamave, kemi plot sepse na vijnë gjithmonë të zbrit të thotë, "Jesh një për çupën time, po e dua kështu." Ja, para se të vazhdojmë me këto pyetjet e tjera, t'ja bëjmë çik këto pyetjen që ta hesh këto kuriozitetin. Orieta, për shembull, ti ke vënë re atje me disa amerikanëve dhe racave të tjera. A jemi racë e bukur ne? Ja, se kemi të bukur. Çfarë thon për ne? Po. Shumë e bukur ja, kafa ju jeni. Jemi pra. Bukur. Dallojmë. E kemi prapa të shumë qytetar mbahen normal, por varet edhe nga dita, më le të themi. Por në përgjithësi shqiptarët u vazhdojnë, bahen, e kanë qef atë fashion, por mu të them që janë dhe shumë të koncentruar në bizneset e tyre dhe në punat e tyre, duan që të bënd i qka, janë shumë të sukseshëm, dhe kjo më bën shumë krenare. Dhe me dhe nuk asë më një shqiptarë që nuk e ka atë forcen për të bërë i qka për vetën e ti, ose dhe për familjen e tyre. So, luku po është gjithë qka, por ama në përqirë shumë kjo fuqia e tyre për të bërë i qka për vetën e tyre dhe për të bërë krenare shqiptarë këtë që jemi. Ashtu dhe. Sigurisht. Po, normale, ti zhvillu nga një mami që s'të lotë të dalesh nga shpia, pa ruar, pa qetur, pa hekurosur, pa bërë, pa dyshim. Pa dhe lëgari mirë e mirë. Kështu, Orieta, të pyesim edhe nga ana tjetër edhe për aspektin turistik të vendit. Massachusetts në përgjithësi, por edhe Worcester. Duam të theksta. Va pa tjetër. Në vendin ku ju shqiptarët jetoni, çfarë vjen njeriu të shohë në Boston dhe në zonat përrethna për të gjithë Massachusettsin? Sepse tashmë u bën gati 2 dekada e gjysmë që je në Amerikë. Dhe besoj ke pasur kohën që ta vizitosh, besoj në gjithë Amerikën, por edhe zonën përreth. Nga gjitha ato zonat që ke qenë dhe ke vizituar, cilat janë gjërat që ti do i veçoje për t'ua sugjeruar njerëzve që ta shihnin? Oh, ka shumë. Massachusetts në përgjithësi është një qytet shumë i bukur sepse i ke të gjitha. Për ata që duan artin, ka librerira, muzeja të ndryshme. Për ata që pëlqejnë detin, kemi detin shumë të bukur. I ftohtë, por prapë i bukur, domethënë nuk krahasohet me Miami-n për shkak të golfit e Floridës.
por domethën ka shumë vende restorante të bukura. Bostoni në përgjithësi ndihet është më evropian se në vendet e tjera. Në Boston mund shkosh për shembull në Seaport, është një area shumë e bukur, Newbury Street që për krah tyre është Boylston Street që është një Prudential Center, një mall shumë i madh për ata që kanë qejf të bëjnë shopping. Por ama ka dhe anën tjetër të fshatrave të ndryshme që janë dhe malësore. Nuk tuku jam unë që jam afër Usterit, edhe unë jam nuk jam tamam në Uster, jam afër një mali, ku bësh për shumë, por dhe gjatë verës është vend i bukur për të shkuar për të ecur. Berkshires është një vend tjetër prapë shumë i bukur, sidomos në periudhën shtatorit e tori, ku ato fletët bie nga pemët, dhe është një sceneri shumë i bukur. Kështu se kemi më afër nga gjithë shtetet e tjera, kështu Shqipëria, hajdeni në Boston. Pa dyshim që me një guid të tillë njerëzit kanë të shohin, pra dhe urojmë që gjërat të ndalojnë, pra pandemia të largohet sa më shpejt dhe njerëzit të kenë mundësinë që të fluturojnë. Dhe urojmë që edhe fluturime direkte padyshim që të shtohen edhe më shumë dhe njerëzia të ketë mundësinë që të vizitojnë njerëzit e vet një herë parë more se u bën dekada pa u parë. U bë kohë pa ardhur në Tiranë rjedha? Kam ja 12 vjet. 12. Por Linda, kemi dy, unë bashkëpunëtorë kemi dy fëmijë dhe hëj pari, hëj dyti, hëj puna, hëj biznesi dhe por në fakt e kisha ndërmend ta bënim këtë vit, nuk ndodhi. Po dyshim që na bëhet qefi si për Orietën, por edhe për të gjithë vajzat dhe për të gjithë shqiptarët të cilët janë të guximshëm që ti marrin gjëra, ti sipërmarrin gjëra dhe të ecin përpara. E na bëhet qefi kur institucioni i familjes vazhdon ende që të jetë i fortë në mes komunitetit të shqiptarëve, jo vetëm në Amerikë, por kudo qofshin ata. Orieta, faleminderit që ishe me ne. Gjithë të mira dhe miropafshim. Faleminderit dhe juve. Gjithë të mirë. Faleminderit. Shkëputet. Më shkuat një çika të mallin që kisha për Shqipërin, kështu që ju faleminderit. Sa herë të duash. Off air, on air, do flasim. U pa puna. Mirë pafshim, gjithë të mirë. Gjithë të mirë. Ej, kështu do të shkëputemi me pak të fare muzikë. Ka vetëm një gjë, po bëj një sondazh domethënë. Po bëj një sondazh. Të gjithë këta shqiptar që kemi ne nëpër botë, kanë vendosur të vinin këtë vit. Ne kemi qimen e ditë. Se s'ka mundësi. Se pandemia ka një justifikim e gjetur. Pandemia këto se bëjnë justifikim e kota shqiptar. Edhe mu ma mermenja që bëjnë kota. Se jo puna, jo leku, jo njërë. Shqiptari, pa e ble shpi në Amerika, ku do qovë. Nuk lëviz. Ezi për para, ezi me muzik. Jemi në Boston sot e nuk kanë baruar ende gjërat e bukura për folur për të. Për momentin shkojmë tek LP dhe Muddy Waters.